Ka një vepër katare, zoti Nika, si pas jush që ende nuk e përfundoi dot, ose cila është vepra që i mungonte në repertorin ti të jashtëzakonshëm? Unë mendoj që ai është i realizuar si autor. Nuk besoj se ka pishman. Në e pra sere, miqtë sugjeronin, duke hukur e vetën time, shkruaj këto apo atë, ose... Ai me veprën kursu mduesit Grindel, mendoj që e kam bjudur jashtë zakonisht dhjensisht veprën e ti, korpusin ti dhe ishe i bindur, vete këtë veprë do shkruaj dhe do ta. Dhe biles e lodhi në fund, sepse e është një veprë shumë e rëndësishme. Shkese jashtë zakonshme. Edhe shumë një toze që shpjegon një formullë të rëndësishme, shtetin dhe pushtetin. Pushteti që kontrollohet nga shteti. Pushteti do të thotë njerëz që kanë një reputacion të madh në shoqëri, që kthehen në model për shoqërinë dhe gjithmonë shteti e kontrollon. Kjo është formula e kursit nduesit Grindel. E lidhme me Mandelshtamin, e kthen në situatën shqiptare për të dhënë që sistemet kanë disa formula të cilat i kanë të pazëvendësueshme dhe i kanë të patjetërsueshme.